Rreth orës 16, një tërmet i fuqishëm ka tronditur të gjithë qytetin e Durrësit, i cili është ndier si që vinë njoftimet zyrtare edhe në qytetet të tjera. Mbi 7.5 ball ka qënë tërmet i parë, i pasuar dhe nga një i dytë. Si pas i Gjeum, është më i forti në këto 30 vitet e fundit. Një tërmet i fuqishëm ka tronditur Durrësin. Lëkundjet janë ndier edhe në shumë qytete të tjera të vendit, ndërsa paniku dhe kaosi kanë bërthyer prej orës 16 qytetarët. Brenda pak minutave është regjistruar edhe një pasgoditje. Qytetarët kanë mbushur rrugët ndërsa shprehen se kanë frikë të kthehen në shtëpitë e tyre në orët në vazhdim. Malle, shumë e frikshëm. Do kthehen në shtëpi? Po patjetër do kthehemi, atë kemi banesën. Normal. Keni frikë? Shumë. U tmerrua fëmia. Tërmet i fuqishëm? Mirë që. Nga tronditi mirë. Jo, ajo tundi, po inshallah e bën prapë më thellë akoma që mos shojë gatë vëmë. U tundën më kolonat, kanë plasaritur muret të këto banesën në 2-3 vënde, kanë plasaritur muret, po s'ka problem. Da, jo, ato janë nga Allahu, ne s'kem që u bëjmë të retanve. Do këtheni sot? Urdo? Do këtheni sot? Do këthejmi se s'bën, se s'na gjëngjën e, jemi kapshe fort. Jo, unë jo nuk e mbaj mend. Mbaj mend 73-in. Atëherë ka qenë kaq i fort. Do këthejmi sot në shtëpi? Po për zotin për jashta, frik. Vabbè, avete sentito qualche volta questo modo di terremoto? Qua no, qua no. In Italia? In Italia di più. Di più? Ho sentito di più quello del 72, in Algeria quello del 2002, in mare, in pesca. Non ho subito tanti. Vieni nel nostro pistolo? Po shpi do kthej rago të shkojmë, s'ka rago shkojmë, më nejtë për jashtë asë mundë. Po të merrum, po të merrum, po të qatë bëjmë. Do kthejeni sonë të në shpi? Do kthehemi. Inshallah nuk e kemi fatë. Shumë jemi trembur. Kemi shpëtuar mirë këtë radhë, se mi forë se këj nuk ka patur në njërë. Do kthehemi në shtëpi sot? Vallai nuk nëjmë bandë vemi me. I që dorim për jashtë, akut gjemë nëjmë tas mas, nëjmë qadër. Nuk vjetër. Si pas të dhënave të parla, tërmeti me magnitud rreth 5.5, me epiqëndër në detin Adriatik dhe me intensitetin 7.5 balë, 30 km në veri të Durrësit, afër Kepit të Rodonit, është ndjerë në të gjithë qytetet e vendit në orën 16:04 minuta. Tërmeti është shoqëruar nga një pasgoditje fort me magnitud 5.3 të shkallës Richter me intensitet në epiqëndër 7 ball. Instituti i Gjeoshkencave, i Energjisë, Ujit dhe Mjedisit e ka vlerësuar tërmetin 7 ball në Tiranë dhe rreth 8 ball në Durrës. I Gjeum flet për 2 lëkundje të forta dhe 4 më të lehta. Ky është tërmeti më i fuqishëm në Shqipëri pas atij të 15 prillit të vitit 1979. Ndërkohë, në Durrës janë shënuar dëmet e para materiale. Një pallat është çarë në lagjën numër 4 të qytetit në rrugën e Knatja.